Ah, oh, lala, nuk të kemi ftuar, Rezarta, po, mos u fut! Rezarta. Se s'u kemi ftuar, na i bëri se klani. Ktheu edhe një herë, ktheu edhe një herë, ktheu edhe një herë. Po pra se unë thash pse nuk u ftuat. Po, ktheu edhe një herë, ja, Rezarta, më pëlqen. Bën sur se kemi mend tani të dashur miq, të dashur miq. Ajo do gjithmonë prezantimin që meriton, se ndryshe s'na jep kohën ashtu siç duhet. Do të vinë në këtë moment ajo e cila parashikon gjithçka. Mund parashikoj në orë të parë të mëngjesit, në orë të vona të darkës, në mesnat, kur të doni ju. Merrni telefon, ajo është në gjumë sa hap syt, thotë nesër është shi. Por mund tjetë edhe diell, të dashur miq, Rezarta Xhakollari. O Rezi. Rezarta e moti. Hajde se kemi kumi. Po, s'kemi si vetë. E prapë. A do muzikë pa? Jo, ja s'bëm muzikë. Jo, mëngjes është, ne bëjmë ca gjëra ndryshe. Po, mirë mëngjes një herë. Mirë se erdhe. Po je shëruar. Opa. Po, se na ikën vegla. Alla është më shpirtë. Tan ato vegla 600 dersh. Je bërë shumë e bukur. E meritojnë grimjerët sot Lola dhe harova emrin. Arrove me gocave. Dona, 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 po, fa. Thumi. Po sepse kisha më aprisë ti më. Po, lëre telefonin këtu, lëre, lëre se të shoh sot që nuk e ndërzi. Kaq shpejt e ishte. Mos do të reja që mban telefon. A mos do sa kemi të reja që mban telefonin në dorë kështu të shtrëngosh? Po presun, po pres, se katër fitrin timi se ka. Katër fitrin, tak, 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 si thajë zgjeni. Lokumet? Po, ja, lokumet janë pak. Vërtet, wow. Si thajë zgjeni, 6 muaj të parë mund ta kesh vështirë, tha, ma 6 muaj të dytë do të rokit, do të rokasë dikush në derën tënde. Çe ke fejuar? Jo, jo, jo. Akoma? Jo, po nuk martohem mon. Do kemi partner, po nuk më pëlqen të kem firma. Do t'jem e lirë. Do kemi mundësi të flasim për këtë në një... Po, po. Pra në avish në studio të bëjmë një temë diskutimi për këtë çështje? Absolutisht po. Do flasim për martesa, ata që martojnë, ata dhe ata që nuk pranojnë të martohen. Shumë rëndësishme, dhe vërtet është një temë shumë rëndësishme. Unë do jem me atë, me panelin jam pro martesës. Më zgënjeve, më zgënjeve. Që të zgënjeva me? Goca. Duhet të martohen. Të gjitha goca të martoheni. Më falni, ju kërkoj shumë ndjesë ndërpres. Nuk ka, nuk kemi shkurtaj panel akoma. Okej. Okay. Shjapim çfarë ende tani jemi sot dhe më por për motin, po sigurisht po jemi, po ne jemi të gjithë moti është për mua është pjesa kryesore, por pse jo i bëm pjesë edhe të paneleve kur kemi këto lloj diskutimesh, por mbetemi në këtë minutash për të gjithë televizionistët tashmë e di që jeni pranë ekranit, por edhe në valët e radios për të informuar si do të vijojnë kushtet e motit sot në vendin tonë dhe çfarë presim për 24 orët e ardhshme. Tashmë siç e kemi konfirmuar rrymat ajrore të ftohta nga Arktiku tashmë kanë përfshirë një pjesë të mirë të Europës Verilindore, nga dishullin e Ballkanit deri në mes dhe duke mbajtur një mot të ftohtë. Dhe sot kemi kthjellime në një pjesë të mirë të territorit Shqipërisë, është rikthyer mjegulla, fenomeni kryesor, mjegulla e ngrirë në zonat verilindore dhe juglindore për shkak të temperaturave të ulta, të cilat do të jetë deri në orët e para të mëngjesit. Pjesa e parë e ditës do të jetë me kthjellime, por mbas ditës do të kemi shtim të vranësirave shtresore pasi mbetet një qendër depresive në detin jon dhe kjo do të sjellë një sistem me vranësira. Por pjesa e parë e ditës do të jetë me diell dhe ftohtë. Dhe sigurisht temperaturat sot kanë zbritur në zonat e thella malore, minus 7, minus 8 grad, minus 3 grad në zonën në qytetin e Gurt të Gjirokastrës, është një qytet që rezulton gjithmonë me temperatura të ulta, 0 grad në kryeqytet deri në 6 grad në Bregdet. Gjatë drekës, edhe pse do të kemi kthjellimet, veriu do të mbetet në disa zona të thella, do të mbetet thuajse në vlera negative, minus 1 deri në 0 grad, 2-3 grad do të jetë vlera më lart në zonën e Korçës, maksimumi 11 grad në Bregdet. Pra do të jetë një ditë e ftohtë tipike janari. Për sa i përket Kosovës, edhe Kosova tashmë ka depërtimin e masave ajrore shumë të ftohta arktike, të cilat kanë sjellë një Kosovë të me mjegull, të kthjellët, por të ftohtë, mjegulla e ngrirë, temperaturat janë minus në të gjithë Kosovën në mëngjes, por edhe gjatë drekës, termometri në qytetin e Gjilanit do të jetë minus 4, pra do të jetë edhe mesdita do të jetë shumë e ftohtë, deri në 0 gradë gjatë drekës në zonën e Mitrovicës dhe në Ferizaj. Para do të jetë një Kosovë ftohtë e ngrirë, mund ta quajmë. Për sa i përket 24 orëve të ardhshme për territorin Shqipërisë, mbetet në të njëjtat kushte atmosferike, por nesër do të kemi hyrjen e masave ajrore më me lagështirë nga mesdheu, do të kemi një zbutje të klimës, por do të kemi një mot pra gri të vranët, vranësira shtresore jugu dhe qendra, do të jetë veriu i kthjellët, zona Shkodrës dhe Malësia e Pukës e Tropojës do të jetë me kthjellime dhe aty do të jetë edhe më ftohtë, por pjesa tjetër nesër kemi një zbutje të temperaturave, do të kemi një rritje, por mbetet veriu minus 5, minus 6 gradë. Në mëngjes, gjatë drekës, do tjetë rreth 10-11 gradë.
Por i ftohti ende pra i ftohti ekstrem e presim gjatë fundjavës dhe jemi nesër e pas nesër do të kemi detajet sa do të mbërrit, sa do të zbresë termometri dhe duket se do të zbresë fundjavë rreth minus 16 minus 17 gradë në veri, por do të jetë le të themi fundjava duket si më ftohtë e këtij janari, por do të shohim se kemi kohë ende deri në fundjavë. Okej, okay, mirë, ne të falenderojmë shumë Rez për çka përcollet tek na. Falenderoj don juve, jam kënaqësi që jemi bashk. Por edhe për teleshikusi se për ata jemi. Sigurisht, sa herë që vi Rezi e dashur kolege në studio, mua më kujtohet kjo nga Parezi shumë i ftohtë është janari, Parezi nuk na ngroha zjarri. Po më pëlqen kjo. Dhe gjithmonë para ti. Parezi është? Parezi është. Rezi. Mos thosh pa punë, ne kemi të kënduam, po me të kënduar të përcjellim ne. E, po, jemi, nuk di më, nesër vjen komposta. Faleminderit shumë Rezi. E mirë, pritet ca ditë dhe sille pasaj. Okej. Ja, po vjen ditë lindja pra. Okej. Faleminderit Rezi edhe ditë të mbar në vim. Faleminderit, qëndroni me emisionin Mëngjes Shqipërisë, me Bonën dhe me Ermalin. Sot kanë gjëra interesante. Shumë të veçanta. Faleminderit shumë për çfarë.